Që po? kjo fitore shkon për këtë qunin këtu, për kapitenin e skuadrës. Okay. Ismail Gjesa, të rilon. Është të regu profesionisht dhe me karakter vërtet të fort, sepse para neshës kishtë i fatkesi në familje. Qa ka ndohë? Unë mi gjyshën e ti dhe falenderojmë që sot u ishte në fushë me ne dhe në dhe asis të goli para dhe të bënit më të mirën e ti. Ngushëllime edhe nga studio, Drilon. Ka unë bërë gjyshën, por u bëj farë dhe ishte në furtë. Ngushëllime edhe nga studio, Marcel. Falim dhe e qëmë. Drilon. Po, okej, okay, kemi së Drilon.